Po, zoti Softa, unë duhet të ndalem pak edhe te fakti që policimi në komunitet është faktor i rëndësishëm, thotë ministri i brendshëm, ju thoni që duhet ketë edhe shtim të forcave pikërisht në teren për të menaxhuar siç duhet situata të tilla në funksion të parandalimit të këtyre krimeve. Por a nuk ka ardhur koha që të ketë mekanizma më bashkohor për të shmangur policinë në rrugë? Kjo është e drejtë. Unë e vlerësoj ministrin e brendshëm për disa iniciativa. Me ardhen e tij pati një lloj përsaktimi të perimetrit të sigurisë, kryesisht filloi me shkollat, që ishte një shqetësim dhe vazhdon të jetë i tillë, pavarësisht se për momentin, edhe pse e përgëzojmë, edhe e kritikojmë për faktin që niveli i goditjes ka ardhur tek shpërndarësit dhe tek organizimet e vogla, dhe nuk ka marrë tek grosistët dhe ata të cilët janë financuesit apo mbështetësit e tyre. Dhe për sa i përket subjektivizmit, ne duhet jemi dhe duhet investojmë në teknologji. Kur themi duhet investojmë në teknologji, nuk do të thotë që ato makinat e fsheta që rrinë me radar fshehur mbas sferave apo mbas kroskotit apo mbas makinave, me një policë që të kapi në gabim një qytetar shqiptar për ta gjobitur, për t'i marrë patentën dhe të numërojë sa gjoba kanë vendosur mbi territor. Por duhet të jenë kamera inteligjente, të cilët duhet të jenë të përcaktuar në rrugë, duke e kulturuar dhe disiplinuar trafikun, që mund të jenë radarët inteligjent me përcaktim, me sistemin tutor të kontrollit nga radari në radar për atë. Por kamerat nuk janë të vlefshme nëse ti nuk e udhëzon kamerën çfarë ti kërkon. Dhe kur unë them çfarë ti udhëzon, janë sistemet të cilët ti instalon dhe i kërkon kamerës që makinat që kalojnë duhet të lexohen targetet e tyre për nëse është targa e vjetër, makina e vjetër, nëse e ka situacionin të skaduar, nëse nuk e ka kontrollin teknik, nëse janë persona në kërkim që mund të kapen fytyrat e tyre e më radh, kamera të tilla mund të kapin deri në 50.000 persona që mund të jenë i shesh. Nëse kamera kap një nga ato përcilin e ka memorizuar personën në kërkim, ajo je palert dhe kamera njofton dhe tregon vendodhjen, lëvizjen, ku është personi dhe ti mund ngresh shërbime në thonjza të befasishme, duke bërë kapin dhe bllokimin e personave të cilët janë të dyshuar. E njëjta gjë duhet të forcohen në përpjekjet kufitare. Për shembull, nuk mund t'ia lejmë rastësore këtë lloj subjektivizmi personave të cilët kalimin rrinës e kanë kthyer këtë në një biznes. Ne e pamë atë rastin kur personi a lejonte duke adresuar tek njëra nga kabinat ku ishte bashkëpunëtori i tij për të kaluar ata personat të cilët kishin probleme me ligjin, kishin probleme lidhur me bllokimin e dokumentacionit në Bashkimin Evropian, personën kërkim e më radh. Pra kjo është forma, apo në përpjekje të kufitare, qoftë punojësi i shërbimit të policisë për veprimet e gabuara, për veprimet e dyshimta që bën. Pra ky lloj kontrolli dhe ky lloj shërbimi do të rrisë më shumë ndërgjegjësimin, po themi të zbatimit të ligjit, sesa të jetë vetëm dorën e një punojësi të policisë. Dhe duhet fryma e ndaj gjithë atyre të cilët hyjnë në polici duke i motivuar. Nëse ne i pyesim ata që pse hynin në polici dhe i pjesë tonë duhet të shkojnë qarkullim rrugor, nuk ka për të bërë një polici mirë, po ka për të bërë një polici i cili do shkojë sepse do shkojë interesin financiar, interesin e privilegjeve apo interesin sepse po shkosh në polici bësh më para. Do të ndalem edhe një temë tjetër me ju, zoti Softaj, që është e rëndësishme për të diskutuar në këto momente, është projekt ligji për prodhimin e armëve, përse na duhet një ligj i tillë? Shqipëria në shumë vite, thas në 30 vjet, nga 92-shi deri më sot, ka vajtur për të miratuar her pas here ligje dhe hartuar projekt ligje të cilët më shumë i kanë vlejtur momenteve se sa strategjive. Për shembull, ne në gjithë këto vite nuk mësuam një herë që ky vend si do të jetë. Do jetë një vend bujqësor, do jetë një vend turistik, do jetë një vend militar apo do jetë një vend po themi humanitar. Ne kemi marrë iniciativa për shkak të rastit të Covidit. Kryeministri i Shqipërisë propozoi në ato momente që do të ndërtojmë disa fabrika për vaksinat anti-Covid. Mbaroi Covidi, u harrua kjo gjë. Kemi vizitën e Zelenskit që vjen në Shqipëri, i kërkon jo vetëm Shqipërisë, por edhe vendeve ballkanike, hajde të bëhemi bashkë, prodhojmë armë për Ukrainën. Dhe vjen kjo iniciativë që Shqipëria kërkon të ndërtojë dhe të ngrejë linjën e prodhimit të armëve, ku do të ketë disa operatorë që sigurisht mund të jenë operatorë të huaj, por nuk e dihen nëse mund të ketë shqiptar për të prodhuar armët të cilët quhen made in Albania. Por këto armë a vlen? A i vlen publikut? Unë do të referohem çfarë ata kanë parashikuar në miratimin e ligjit i cili po nxiton dhe mundet të kalojë edhe ky për ditën e njëjtë.
ku në këtë projekt ligj, ai që do të jetë fitusi, që do të jepet si operator e drejta për të prodhuar arm, duhet të ketë këto kritere, pra duhet të ketë investim, jo më pak se 25 milion euro investim, në vitin e parë, brënda vitin e parë, duhet të investoj 5 milion euro, dhe favorizohet nga qeveria shqiptare me 10 vjet nuk paguan taksa, tatim fitimi është zero, ndihmohet pjesërisht apo plotësisht në shërbimet utilitare si gaz, ujë dhe drita gjatë periudhës 10 vjeçare, nuk paguan dogan për gjitha prodhimet dhe produkte që shkojnë për prodhimin e armëve dhe tatimi TVSH-ja, pra tatimi do të jetë 10% nga ajo që ne shqiptarët paguajmë 15%. Pra disa avantazhe që jepen, ndërkohë që kjo është një kompani apo këto do janë kompani fitimprurëse, ndër kompanitë fitimprurëse më të mëdha, po themin botë, tregti e armëve dhe gjëra të tjera janë sigurisht fitimet më të mëdha. Dhe këto politika nuk është se, për shumë, qytetari shqiptar pyt, çfarë fitoi unë nga gjitha këto iniciativa që marrin qeverit? Pra duhet të përkthehet në një përfitim personal të çdo familje shqiptare, të çdo krye familjari, të çdo biznesi e në radhë. Dhe armët që do të prodhohen, ka një përsaktim dhe një ndalim që themi, që thuhet, që nuk do të ndalohet prodhimi i armëve kimike, i armëve biologjike dhe i armëve të tjera, prej ashtu vetëm armët konvencionale, pra armët tradicionale, të cilët janë armë të lehta apo armë mbështetëse të strukturave. Nuk do të lejmë vetëm për policinë shqiptare, për ushtrinë shqiptare. Absolutisht do të jenë në shitje, këto armë do të kontrollohen sipas projekt digjit, që do të jenë në një strukturë digjitale dhe kibernetike, do të ketë një regjistër digjital për kontrollin dhe gjurmimin e armëve që do të prodhohen. Mendoni sikur këto armë të jenë në zonat e luftës, emri i armës, prodhimi i armës do të jetë një problem. Do të vihet një infrastrukturë, mendoj që mund të jepen bazat kryesore, siç ka qenë Poliçani apo ajo e Gramshit, të cilët mund të vijnë në dispozicion operatorit që do të kualifikohet dhe do të nisë fillimin e prodhimit të armëve nga Shqipëria.